mund të më thoni si mund të jepet vot tani Vangjel Dules? Mund të më thoni këtë? Se shiko sa e komplikuar është vota për Vangjel Dules. Do t'i japësh Vangjel Dules, po, do kalosh një herë me PD-n. Se është PD-ja ai. Partia të drejtat e njeriut, bashkimi për drejtat e njeriut, lufta për t'u bashkuar për drejtat e njeriut, iku me prodhimet e kalbura, mbeti vetëm Vangjeli që do karrike në parlament. E si të e bëjnë tani, qamët, mund të diu? Ky Vangjeli, u nderua nga Partia Socialiste siç nuk është nderuar asnjë përfaqësues i minoritetit në 27 vjet. U bën nën kryetar i Kuvendit të Shqipërisë. Është vërtet apo? Sa po u zgjodh Shpëtimi Drizi nën kryetar mbas sa kohësh, ky na dha dorëqe. Unë kishte ky. Ky përfaqëson minoritetin. Pse ky do ta caktoi se kush janë të tjerët përfaqësues, ky do të vëri kushtet? Dhe pse e dha dorëqe? Se nuk bashketon të dot me qamën. Vangjel Dulja. Nuk bashketon të dot me qamën. Që do bashketon të? Se cili është përfajsus i atyre që përfajson. Pse duhet ikte kjo nga nën kryetarkun? Dhe tani, kjo që nuk bashketon të dot. Ndërkohë që s'kishte nevoja ty pra si bashketet se kjo kishte nderimin e vetë, a i tjetëri kishte nderimin e vetë. Na shfaqet me dashin e havas dhe vjen këtu dhe thot unë dhe dashi do bëjmë Republikën e Re. Asnjë vot Vangjel Dules. Asnjë vot Vangjel Dules. Se është vota më e pa vlefshme. Është vota e një verbrije të pashoqe. Ai duhet përfaqësonte minoritetin atje. Duhet përfaqësonte nevojat. S'më ka ardhur një herë 44 muaj kryeministër, ky njeri nuk më shfaq një herë të më kërkoj një investim. Një investim. Të më kërkoj një zgjidhje për një problem njerëzish. Po atë radio në gjepë si e manë mërë, a manë mërë. Wow. Wow. Asnjëherë, vetëm në parlament për të nxitur sherr, për të nxitur sherr etnik, për të nxitur konflikte, për të folur për gjëra që nuk kanë që duhen fare Vangjelit. Tani do votën nga minoriteti për dashin e Havasit.